nga momenti në moment teknologjia po avancon edhe skulptura dhe piktura po hasin vështirësi për të patur porosi. Që në momentin që ka hyrë fotografia, një pjesë e mirë artit ka dalë jashtë lojës. Tashi kanë dalë metoda ekstravagante me pak fjalë. Shumë artistë pikturit me anë të videoprojektorit, ka kamuflime. Largimin që unë e bëj nga piktura nga momentin në moment, më shërben për të dalluar me qartë linjat, drejtimin e syve, hundën, formën dhe siluetin e përgjithësi.